The winter just refuses to arrive. Okay, great. They actually work in two shifts. And if you don't have college and business, we still have to go work in two shifts. And not land-based necessarily, and so some schools are overpopulated. I know, yeah. Yes, yeah. I think it's very difficult for urban planning to try and put some order into the neighborhood. So one of the student jobs in schools is that they actually take care of the hallways, and it's with rotation, so different students do this. Like the whole moment. Yeah. I remember having to do this. Yes? Yes. So he's the okay, perfect. I would thank the Ambassador for supporting us with the project. Szkoły szkolne procesy, więc gdzie ludzie powiedzieli, że się nie należy, ale robimy do sobie do pracy, tak nie chcieli umieszczać, czy szkoła nowi tak Kamëz. This is the oldest school in Kamëz. Szkoła na wydzielinie czy Shqipërinë, në 3 klasa fillore. I komplementojnë formues i Bjarnason. Pastaj në vitin 52 ne zhvillojmë 7 vjeçare. 51 is dat een 7 vjeçare edhe pastaj i bërtejmë në in 51 it has 7 classes. Më vonë në shkollën mesme të bashkuar në klasën e parë deri në klasën e 12. Then in the beginning high school in 61. Për të arritur kulmin në vitin 2012 në 2200 nxënës në përtonë në shkollë. In 2012 it had 2200 students and 3 shifts. Besa në kohën e shkollë tjetër dhe në zënë në kemi qenë shkolla qenëvjetore, ajo është shkolla madhe. Shkolla madhe. Part of the visited the school. Shkolla funksionon me diploma, kemi 3 klasa paradite për në parë dhe kemi 15 klasa për në dytë. There are 2 shifts in the school, there are 30 classes in the first shift and 15 in the second. Në klasa e parë dhe në klasa e 9 kemi një 5 paralele. Pra të gjitha klasat funi, 2-3 dhe 9 kemi 5 paralele për çdo klasë. Një gjë pozitive është shumë në sensin se kemi pasur mësuesi jashtë profilit. Goxha në mësuesish.
Dhe me reformat që ka bërë Ministrja e Arsimit janë utilizuar për përputhje për 99% të mësuesve. Janë utilizuar vetë, matematika vetë, fizika vetë, duan, jo që ishin kakofoni. Maybe I can just explain just a little bit. We've now made it very rigorous the way that we hire teachers in the schools. There's this website where all the teacher results are published based on their dossier. So what they have achieved until this point, they apply to be teachers, but also a test that is administered to everyone. And so based on their results, only the best teachers get to be hired, and if they refuse for whatever reason, then the list goes down. So, and this has really changed the way that the teachers are not just hired in the schools, but also what kind of teachers are coming to the schools. And the director is just talking about how this reform has helped in improving the teacher quality in this particular school. So it's done both on merit and also on specialization? Yes, exactly. Okay. And you cannot anymore hire a biology teacher to teach physics, as it used to be before, because it was very flexible what was happening in terms of hiring of teachers. Ka që për momentin me ndodhon që informatërë, që janë të herë në ndresh, për të të projektin e ndërtuar në shkollë, s'ka funksion. And now let's talk about the project. Atëherë falënderimet i Drejtorit që edhe mos ju ham shumë kohë, do të thjesht në pjesën e detajeve qëllimi kryesor për cilën unë sot jemi këtu. Unë jam mësuese që për 17 vjetësh në shkollë dhe prej gati 2 vjetësh në drejtore që shkollën. A teacher for 17 years and now for 2 years, vice principal. E profilit matematik dhe ndërkohë kam vënë edhe titull për shumë vjet në këtë shkollë. Maths profile and IT for several years. Që në momentin e parë që na erdhi emaili për pjesën e projektit, Shkollat e Shekullit 21 mendime kritik, zgjidhja e problemeve. U bë trajnimin ndërmjet drejtuesve, i cili neve ishim një shkollë e përzgjedhur nga tre shkollat e Kamëzës, i cili u bë në Besa. When we received the 21st century school email, we were one of the pilot schools selected for it, and we underwent the trainings. Dhe mbasi trajnimit së bashku me drejtorin, neve përzgjodhëm 10 mësuesit të cilët do trajnoheshin për këtë projekt. And after the main training, the vice principal and the principal, they selected 10 teachers to be part of the training. Dhe ndër pikat e forta, të cilët neve na ndihmuan për të patur sukses që në fazën e parë të këtij projekti, që mësuesit zgjodhen nga fusha të ndryshme, pra nuk u fokusuam thjesht tek një lëndë matematika apo tip, por ne përfshihemi qelar, tipamor, edukimi fizik, mësuesit e anglishtes, gjuhës, matematikës dhe fizikës. One of our main strengths is that when we selected the teachers to be part of the training, they came from diverse profiles, so not only IT or math, but English language and everything else, so it was a diverse profile. Që një trajnim kreditor, që unë me këtë rast desha të falenderoj dhe të trajnuesit e këtij projekti. It was a 10-day training, and the vice principal wants to thank the 2 other trainers. Për faktin e një bashkëpunimi, trajnues edhe ne ishim nxënës në këtë projekt, në këtë rast ne ishim nxënës dhe patëm në fakt u bë një model shumë i bukur se në këtë rast trajner dhe nxënës ishte në rolin mësues dhe nxënës të cilët ne edhe erdhëm edhe e implementuam pastaj në shkollën tonë. And when we were getting trained, we basically were pupils. So at the same time, this was very nice because we were teachers and pupils at the same time. So. Shumë detaje nga ai projekt neve I kemi bërë në punën tonë të përditshme. Many things included in the projects we have done in our day-to-day life. Yeah. U bë koordinimi ndërmjet tyre, domethënë për të vendosur të amam atë titullin mendimi kritik dhe zgjidhja e problemeve. So we did the coordination so as to give it the proper name, critical thinking. Por ajo çfarë I dha më tepër domethënë rëndësi dhe si të thua siguri pika mbi që ajo pajisja që vogël, por me vlerë të madhe, e cila quhet microbit. But the most important part of it all was microbits. Për të qenë realist, në fillim fare që një sfidë për ne mësuesit një, më shumë se sa për nxënësit, për fëmijët.
To be honest, first it was a challenge in microbit, learning how to use it for the teachers, not the students so much. Por unë mendoj që nëse do të kesh dëshirën e madhe, do të kesh përkushtimin, e normalisht edhe nëpërmjet studimit dhe fat teknologjive që sot janë gjithandej, domethënë që mund të gjesh informacion, unë mendoj që kemi arritur jo majat, sepse kur nuk mundesh thuar që arrit majat, por mendoj që kemi arritur deri aty sa neve bëm të mundur që juve sot jeni këtu fal punës tonë. But with the right dedication and hard work, they have reached not the zenith, but they have reached and they have learned how to use them, they use them properly. Dhe për të fjalën e fundit, ajo për cilën ne na dha suport, por që edhe patrim një mbështetje të jashtëzakonshme, që ka dëshmëria e madhe e fëmijëve, e nxënësve tanë, të cilët jo e pritën, po e mirëpritën dhe që janë shumë të angazhuar dhe shumë të impenjuar për të pajisje. One thing that helped majorly was the willingness and the desire of students to learn microbit and to help the teachers also and to get on with it. Për faktin se jo të gjithë nxënësit janë shumë të mirë motori, por pjesa e mikrobitit bëri që ai nxënësi i cili nuk është shumë i angazhuar në pjesën teorike, u lidh dhe u ingranua jashtëzakonisht sepse me veprimtaritë praktike nëpërmjet mikrobitit. Because not all students are good in theory, but most of them are in practice, so they learn better in practice, and the microbit offered the practice. Për më shumë flasim me kolegët antarët e trajnimit. Yeah. I think one of the things that I've kind of realised about this programme, which I hadn't really appreciated to begin with, is that although the microbits are the focal point, there's a lot more to it. Një gjë të cilën nuk e kisha kuptuar në fillim kur e kam kuptuar të parë, po më shumë është mikrobitet janë pjesë e saj, pjesë e rëndësishme, por jo pjesa jo gjitha. And although it is about teaching digital skills, what's perhaps even more important is about that kind of critical thinking that goes with it. Dhe më shumë të parësisht se një pjesë e rëndësishme është digital skills, por mendimi kritik është akoma më i rëndësishëm. It seems that it's that kind of new style of teaching as well. Dhe duhet se ka edhe një stil të ri, model të ri mësimdhënie po ashtu. Patjetër, sepse normalisht edhe pjesa e kurrikulës aty është shëllimi, domethënë që tani mos jetë mësuesi aktor, por të jetë nxënësi aktor. Dhe mësuesi të jetë thjesht një, si thonë, një tip rregullatori. Dhe normalisht mund thash që jo çdo gjë është e re për ne. Shumë gjëra janë realizuar dhe përpara, thjesht domethënë nuk ishin të koordinuara në atë mënyrë për t'i dhënë tamam të titull mendimi kritik dhe zgjidhja e problemit. That's the main focus and importance of the curriculum, also the new curriculum, to be focused on the student and the teacher catalyzes the student. They did some of the things which now they are giving a name through the program. So the main point was to coordinate those attempts and the project. Excellent. I think maybe we need to go and meet some of the teachers who participate. E gjuhës shqipe, edhe Shahini mësuesja e historisë gjeografisë, Mbretëri edhe unë që ndërtova pjesën e matematikës. Kemi dhe një mësues apo fatkeqësisht për ne na ka ikur në Tiranë, transferuar në Tiranë. Dhe ky është ekipi e të cilën ne në trajnimin dhe sinqerisht domethënë mendoj që ja arritur qëllimin të cilën vazhdojmë. Moje projekti ka vëndyshë dhe punoj me të një tipu komunician që e duar të bënë interdisciplinare dhe për realizohet e pjesa e kurrikulës Ka qenë ideja e drejtorit, domethënë së bashku bashkëpunime edhe me Ministrën edhe së bashku mua, që do të kishim një gjithë të fshirë. Por vetë fakti që këto ishte një qëllim, që ne do të ishim të duar të Tiranë. The way the new curriculum works, it tries not only to connect the different school years one to another better, but also to have a better connection between the different subjects, right?
And the way they are implementing the microbit project here is that they've taken this concept from the curricula, so the teachers are actually from different fields. It's not just IT or mathematics or physics, but you have mainline for literature, physical education. They got the training and are implementing it with the students. So it comes back to the importance of the critical thinking of the program. Që e që veçantë ose do trajnimin e ka ndorë vërshkimi nga trajnerët, do të futën të gjitha rëndët e ndryshme. Dhe kjo që veçantë, sepse pa njërë fizike, njërë tipu, njërë duhe bume, njërë përshqive, do më të uajtë rëmën, dhe që ajo është me shkollira, që kishin se shfarë të shikoni në ndërë të ndryshme dhe në të ndryshme. Çfarë mëson nga projektet që nxënësit kanë realizuar? Po, një do të bëjmë do më të shka para prake dhe pasaj janë fëmijët ata ku që dëshirën që t'jenë vetë ata që t'jenë Atëre, unë sa të pash edhe zyra drejtori që jo çdo gjë ishte e re për ne. Pra, projektin e kemi realizuar dhe më përpara këtij trajnimi, po kushte veçanta. Sepse në marrëdhënie të ndryshme ato që shtuan ishte urrëtimi i fëmijëve dhe përdorimi i këtij mikrobit. Kjo ishte e veçantë, ose në një temë të cilën neve do të praktikojmë projektin e shkollës tonë, cilën neve çdo gjë kemi trajtuar dikur me anë teorike, me video projektor, tani futem edhe nëpërmjet këtyre mogjeve, pjesës mikrobitit, për shembull, siç është tema e bullizmit, ne nuk kam bukur se sa përveç të flasim teorikisht apo me video projektor, nxënësit vërtetojnë edhe praktikisht nëpërmjet dhe janë më aktiv, janë më të interesuar, më të dashruar mas këtyre projekteve, krahasuar me më përpara se kur si kishim realizuar. Do më gjatë të përlesin të të fëmijë, se kam atë dëshirën që o patjetër të shmërin ingles. So do they think that having this combination of the theory and practice is more motivating approach? Mendoj se kombinimi teorisë dhe praktikës është më motivues për studentët. Shumë. Sepse përveç në anë teorike, vazhdimisht ketë nxënësi që jep më shumë praktikë dhe më shumë ndërsa praktikë. Në prakticitet ne kemi shumë fëmijë, për shembull, që në pjesën e programimit, në pjesën e teknologjisë nuk janë aq ta sa që janë në teori. Keni parë nëse vajzat e çunat përgjigjen, reagojnë në mënyra të ndryshme në krahasim me mikrobitin? Tani, fillimisht të thash hezitimi ishte në përpare, se përshim nga njësë mësues të hezitimi, si që një sfidë për fëmijët, ato prapë e mi pritën dhe edhe shumë më shumë se sa ne. Por, mënyra të ndryshme ishte këto, që ai që është jaftë, përdori më shumë pjesën e teknologjisë edhe kompjuterit dhe pjesën e mikrobitit, edhe kemi pritën shumë më të këndshëm se sa një pjesë tjetër si fillim, pastaj të gjithë së bashku. When we had the first fair, the first projects, I was very impressed by my girls that participated. You will find there quite a few upstairs. Yeah, good. I think that's part of the reason for doing it, isn't it? It's one way of helping to spark interest for girls to get involved in not just IT but into science as well. Një nga pjesët kryesore të këtij projekti është edhe përfshirja e vajzave, gjë që shikojmë sipër. Do të jetë surprizuar se të shumë janë vajza. Jo se kemi shpërzitur ne. Kanë qenë dëshira e tyre më e madhe, sepse është tjetër gjë të vendosësh gishtin dhe të përzierësh më shumë vajza dhe tjetër gjë të vetë ofrohesh. Në këtë pjesë mendoj që përqindja kemi më të madhe të vajzave. Higher percentage of girls. There's no, you're going to share, or we're going to see what's happening upstairs? Kemi diçka tjetër për të diskutuar apo shkojmë dhe shkojmë në praktikë? Do mi praktikën se edhe vjetë faktikisht e bën mini projekte të vogla. Pas trajnimit, që dhe trajnuesit e rëndë na dëshuan në orë të vogla, shumë secili me nxënësit e tij. Qoftë në orën e arbit pamor, qoftë në kemi bërë në një projekte të vogla më tek për të nxitur nxënësit, për t'i provokuar për të parë idetë e tyre rreth qoftë mikrobitit, qoftë tema të ndryshme. Megjithatë, mund të them që ka qenë një trajnimet më të bukura, sepse ndihmon edhe tek ne për të menduar kritik.
Dhe megjithëse ishte pak e lodhshme, po ishte shumë argëtuese, sepse ishte diçka që përveç asaj që ne mësonin gjëra të reja, por arritëm dhe të gjitha ato që ne mësuam apo si thua që i praktikuam atje ishte edhe pjesë e kënaqësisë dhe bashkëpunimit me njëri tjetrin. Nxiti më shumë bashkëpunimin dhe me ne dhe me mësuesit e tjerë që nuk ishin pjesë. So thank you for us for taking the time, those time and being dedicated. Shumë faleminderit për dedikimin tuaj dhe për kohën që keni ofruar projektit të gjithashtu. Jo vetëm e jona. You're on the first cycle, it's always difficult to be first. Ky projekt i shërbeu shumë edhe pjesës së kurrikulumit së re, domethënë se This project comes with the new shumë fushat në shumë lëndë, në lëndë më ndryshme, e ka bërë që ndësë tjetë më kreativ, tjetë më kurkus në rritje. Më argumentu sa në shumë, më argumentuar që shka në lidhje të administrativ i asaj që mësot dhe vëkisht, mësuesit të jetë në një moderator të një orientim së mësimit, por jo në të në mëndonit që shumë në kullat e tjeta, në cilën ishën valë dhe në lidhje të sot. Atëherë përshëndetje, më falë të zërë. Së parë që doja shumë të falenderoja për pjesëmarrjen tuaj, kemi zhvilluar aktivitetin. Ne nëse që jemi këtu jemi pjesëtarë të klubit të kodimit, gjithse jemi 16. Shikoni jemi edhe disa mësues që në maj të vitit e kaluar kanë marrë trajnimin për të shekullit 21 dhe të menduar efektiv. Këtë trajnim mësuesit e implementuan tek ne. Dhe ne më pas menduam që këto ta zbatonim me 2 projekte të veçanta. I pari ishte ky, ndërtimi në maketit që fiton ideal, ku do të përdornim edhe mikrobitet. Do doja të dëmësoj që ta prezantonin më hollësisht. Antarët e klubit të kodimit, si Shahini dhe Debora, kanë përgatitur po ashtu edhe këtë maket, kush paraqitur qyteti ynë ideal ku ne rritemi dhe edukohemi. Ky maket ka nisur punimin që mbas ditës së trajnimit në maj dhe hap pas hapi është përmirësuar duke arritur në këtë rezultat. Qëllimi kryesor i ndërtimit të këtij maketi është përdorimi i mikrobitave në vende të ndryshme me mesazhe të caktuara. The main purpose of this is using the microbits in several parts of the city to illustrate key messages that they want to illustrate. Për shembull, shkronja P për parkingun, figura e zemrës për spitalin, that is the hospital. Kryqi për farmacinë e të tjerë. Ky maket është shembulli më i mirë i përdorimit dhe rëndësisë së mikrobitave në fusha të ndryshme të jetës dhe në përditshmëri. This is an important project to illustrate the importance of microbits and using it in several different ways. Është projekti i parë, ne përgatitur një projekt tjetër për bullizmin, të cilin ne duam të aplikojmë. And they have prepared another project regarding bullyism. Këto mikrobitet janë programuara të bëjnë çfarë tamam. Do të thënë, nëse mundesh me kalu nga ndërtesa në ndërtesë, ne përdorim çfarë të bëjnë, çfarë përdoren. Në pjesën e supermarketit ne kemi kemi formatuar një mikrobit ku paraqiten shkronjat e fjalës supermarket. Kështu kemi vepruar edhe në ndërtesat e tjera, siç e tha Anisa në spital, kemi vendosur një mikrobit të formatuar në formën e zemrës. Edhe në farmaci një mikrobit të formatuar në formën e kryqit dhe kështu me radhë. Edhe semafori, i cili është përbërë dhe nga pjesë të ndryshme përveç mikrobitit. Që është secila e ngjyrë ka sekondat e saj. Që japin dhe një mesazh. Çdo mikrobit jep edhe mesazhin e vet. Respektimi i apo afër zonës së liçenit që është mbrojtje mjedisin, pra mbajnë pasazh mbrojtje mjedisin. Keep the environment clean. Okay, another message. Okej. Pra përveç të thjesht argëtimit japin dhe me secila prej tyre japin mesazhin e vet. Shkolla që edukojnë, pjesa e spitalit të cilët neve na jep mesazhin që duhet
të shkojmë të bëjmë analiza për kujdesin për shëndetin tonë, por edhe pjesa e parë të mirëmbajmë pasat dhe të gjepërimin. Sigersi ka përgatitur me shumë përkushtim pjesën e Arduino është një pajisje shumë e përdorur, është një teknologji më e re se sa mikrobiti, e cila ka përmasa edhe më të ndaj se sa mikrobiti. Për ta ne mund ta lutojmë semaforit dhe me anë të mikrobitit, por ama ishte mungesë të pajisjeve, gjitha pajisjeve për ta lutuar, kështu që menduam që do ishte më lehtë ta lutojmë me Arduino. Kemi përdorur tela të ndryshëm dhe duke I lidhur me njëra tjetrën, ku jeshilja është teli numër 2, e verdha është portokallia është teli numër 3 dhe e kuqja është teli numër 4. Secili prej dritave të kuqe dhe jeshile qëndrojnë 10 sekonda, kurse portokallia qëndron 3 sekonda e ndezur. Çfarë mesazh do të japësh për një të saj? Mesazhi që marrim nga kjo është se ne do ta ndikim gjithmonë të respektojmë shenjat e qarkullimit, edhe që nuk duhet të ecim kur është e kuqe, por duhet të presim derisa të dalë jeshilja që ne të kalojmë. Ishte e vështirë këta kodu pajisje? Ishte pak e vështirë pasi Arduino përdor një gjuhë të caktuar, që është një gjuhë që ne akoma nuk kemi mësuar, por ama unë kërkova në internet dhe mora sa më shumë ndihma të mundshme, në mënyrë që ta programojmë sa më mirë Arsimit. Do të kemi shumë vetë programin për ta kuptuar Arduino. Po. Nëse ti thoje hamas hapi, si do mund ta programoje mikrobisht shumë komplikuar, ishte shumë e lehtë. Mund ta thëje direkt vetëm me programimin e parë. So what they've done, which is I think creative, the microbit did not fulfill all of their needs for the little city. So they decided to use a different instrument and use a different coding language, which they self-taught by, searching on the internet, and they made the street lights. It's about the traffic lights, sorry. Sparking that creativity. Exactly. That's really good. No, I think it's brilliant. It's fabulous, isn't it? Okay. Ky është shkandi I klubit kodimit, të cilët ne kemi realizuar së bashku me nxënësit. Ato janë disa nga momentet dhe bukarit nga orët që janë të lëshguara nga trajnerët tonë. Pajisjet mikrobit të cilët janë shpërndar fëmijëve, të cilët mezi kanë pritur dhe janë disa nxënës që s'kishin marrë mikrobitin, domethënë kanë mbrapa derisa arritën e morën, sepse ishte dëshirë për të punuar me ato. Do tash do të shëroja që t'ju jepnim edhe vëmendje dy nxënësve të cilët po kaq rëndësi ka ky projekt, I cili ne nuk ta japim deri në fund fare, për arsye sepse është në fazën tani të aplikimit të dytë, e cila ka të bëjë me pjesën e bullizmit, që është një temë që rëndon domethënë është evident domethënë aktual në jetën tonë reale. I kemi dhënë shumë rëndësi nga ana teorike, por ne do të dëshironim që të jepim mesazhet tona edhe nga ana praktike nëpërmjet mikrobit. Si fillim, gjithë e dinë që bullizmi është shumë I përhapur si në shkollë, lagje dhe shkollat e tjera. Ndryshe nga radhat e tjera, ne kemi menduar që të mos asilem në formën e teorisë, por me këtë rast të përdorim dhe pajisjen e mikrobitit. Kemi zhvilluar një situatë reale që mund të ndodhi në shkollë. Në këtë rast kemi bërë një dialog, unë jam psikologja, luaj rolin e psikologet, ndërsa djali është një nxënës I bullizuar në këtë rast. Dhe kemi për të përdorur pajisjen e mikrobitit. Unë do të bëj pyetje, ndërsa ai nuk do të flasë me fjalë, por thjesht do të shprehë ndjenjat e tij, se siç e dim, nxënësit që janë të bullizuar kanë ndrosje në shprehjen e mendimeve, ndjenjave dhe shumë të tjera si këto. Ndaj ai thjesht do të shprehë me anë të mikrobitit. Pyetjet janë të shpashura edhe në videoprojektor, ku çdo pyetje ka pikën e saj. Siç e dini, zakonisht janë disa video që psikologët japin një rezultat në fund, që të nxjerrin psikologjinë e atij nxënësi se si ndihet. Ndaj me anë të pikave në fund do nxjerr një rezultat. Atëherë të vazhdojmë pyetjet? Papritur jeni në një diskutim në klasë rreth një çështje të caktuar. Shpeshherë nxënësit e tjerë të përqeshin, kur ti jep mendimin. Në atë moment erdhi radha jote për të folur. Si ndihesh? Atëra Aureli ka rarë të forta të zemrës. Vazhdojmë me pyetjen e dytë, sonit të pikët në përgjithësi që ka thënë për pyetjen e parë. Si ndihesh ti kur të tjerët krijojnë situata rreth teje dhe ti nuk mund të veprosh? Janë 3 opsione, nuk di asgjë shpërbill, mërzitem, filloj të qaj. Mërzitem.
3 pikë. Vazhdoj. Pyetja e tretë. A ke folur me ndonjë pjesëtar të familjes tënde rreth këtyre situatave? Po, jo. Aureli nuk ka familje. Pyetja e katërt. Cila mendon se është arsyeja se të tjerët të përqeshin ty? Shpeshherë na ka qelluar që të dalim në rrugë pasi Aureli është shoku im, dhe shpeshherë njerëzit e shikojnë shumë e çudi për shkak të kaçurela që ka. Dhe mundësisht ai ka shumë bezdi që t'ia preken, dhe ikën dhe ja preken, dhe aty nuk i pëlqen kjo gjë. Cila është nga arsyet e Aurel? Kaçurela. Pyetja e pestë. Si ti është një me të tjerët apo i veçantë? Aureli ndihet i veçantë. Pyetja e gjashtë, a ke menduar ndonjëherë një zgjidhje për këtë situatë? Aureli nuk ka menduar një zgjidhje për këtë situatë. Mbas përgjigjeve që ai dha, bëra një zgjedhje të pikave. Janë 20 pikë që mbledhën nga të gjitha përgjigjet dhe arrita në një rezultat. Unë si rolin e psikologes, bëra një rezultat përkatës për psikologjinë e Aurelit. Përgjigja që ishte është që është i rënduar psikologjikisht, ka nevojë për më shumë bashkëbisedime me të që të mendoj se si duhet të mendoj si fillim dhe më pas se si të veprojë në situata të ndryshme. Faleminderit. Gjithashtu, ne kishim dëshirë që të bënim përderisa ju i njëra të Kosovës dhe donim që të bënim dashurinë midis Shqipërisë dhe Kosovës. Vazhdojmë. Së bashkë me Ministrë, i takon Ministrë. Shqipëria në të rast Aureli se monizon? Jo, do t'i mbash të shtypura? 95%. Na kam mbetur ai 5%. Po, ndërmjet. Ne provojmë Një drejtorit? Drejtor. Vetëm mund t'ja drejt. You have to press at the same time. Okay, so 3, 2, 1. Tek, që të është, ha? Këta janë gjithë produkti me cilët ne po bashkëpunojmë, por në të njëjtën kohë edhe po krenohemi për këta fëmijë të cilët kanë një dëshirë të jashtëzakonshme për të marrë me teknologjinë, po me këto gjëra të reja që kanë mësuar, sepse kanë rritur dëshirën e tyre për orën mësimore, që mos bëhet një orë e rëndomë, thjesht ngelin në kuadrin e një teorie, por edhe të praktikës. Ketis për shembull është një nxënës i cili nuk mund të jetë nxënës ekselent, por shkëlqen ke pjesa e mikrobitit. Apo jo? Është kështu, Edhe ka artrimi. Edhe ka artrimi. Cila është një gjë specifike, cilë mikrobiti e ndryshoj për ju? Say one thing that's made a difference. Një gjë që bëri diferencën që ju keni. Ja pra, lidhja e zakonisht orët mësimore ndonjëherë bëhen dhe monotone, duke vetëm folë mësuesi si folë nxënësit. Dhe mikrobiti arriti që nxënësit të ndjeshin më mirë në orën mësimore, ata dhe argëtoheshin njësisht, po ashtu dhe mësonin gjëra të reja. Mirë. Tjetër mendim, po. Mikrobiti son një ndryshim në orët që bën në orët mësimore që bënim, siç tha shoqja, ata ishin shumë monotone. Por ama ndryshimi është gjithmonë i nevojshëm, edhe mikrobiti ishte ndryshimi që neve na nevojitej. Okej. Po në rrugën e informatikës, po na të bënim rrugën e teorisë mes praktikës. Po një mësim ne mund ta shfrytonim me përdorimin e tij. Unë kisha dëgjuar shumë pak për pjesën e mikrobitit dhe kur më ra pjesa që ta merrja ndër dhe ta përdora vetë, më duhet diçka shumë e çuditshme që mund ta programoja me kompjuterin. Na ndihmoi edhe të mendoj në mënyrë kritike. Kjo ishte edhe qëllimi i pajisjes së mikrobitit.
Zakonisht ne kur I shikojmë diçka, për shembull një letër, e shikojmë thjesht si një letër, por nuk arrim të mendojmë se si është krijuar ajo, se si, domethënë formimi I saj, ndërsa me anë të mikrobitit dhe unë e pash në fillim më duk një pajisje e çuditshme. Por kur vazhdova pastaj të mendosha që mund të krijosha shumë gjëra në kompjuter dhe shumë gjëra të tjera, arriti që të më bëj mua jo vetëm për mikrobitin, por edhe për çështjet e caktuara të jetës ose të sistemeve të ndryshme, arrit të mendoj më tepër. Do you want to say something to close off the event, or? Yeah, I mean, I had a couple of things I wanted to, a few messages for the students. Shall I just say a couple of things? Yes, please. I mean, this program 21st Century School is hugely important to the British government. Shkollat e shekullit 21 është jashtëzakonisht e rëndësishme për qeverinë britanike. And as you know, we're doing this, or you may know, we're doing this in every single school in the Western Balkans. Dhe po e bëjmë këtë në çdo shkollë në Ballkanin Perëndimor. And it's obviously very expensive. It costs a lot of money. Dhe patjetër kushton shumë para. So the question is always, is it worth it? Should we have done it? Dhe gjithmonë pyetja është, a ja vlen, a duhet ta kishim bërë këtë? And coming around and meeting you today, I have no doubt that this is the right thing to do. Dhe duke ju takuar ju sot nuk kam pikë në dyshimit që kjo është gjë e duhur për këtë. And I'm really pleased that we've been able to help you have this kind of opportunity to have these amazing lessons and to learn in a kind of completely new way in those things that I've heard this morning. It's fabulous. Thank you. Dhe jam kaq falënderues dhe jam kaq I gëzuar që ju shikoj me këtë lloj forme dhe që ju mund ta këtë eksperiencë sot. Ja, faleminderit si politik bërës, si vendimar që vendosim për libra, për kurrikula, domethënë gjithë këtë përmbajtje të gjërave që ju mësoni. Kemi filluar të bëhemi më ambicioz prej vitit në vit. Pra fillimisht ka qenë ideja që duhet këto aftësitë bazike të mbulojnë, matematika, gjua shqipe, shkencat, kemi një informacion përgjithshëm për artet, po sot jemi më ambicioz, sot mendojmë që edhe aftësi digjitale duhet të kemi. Për që fillimisht, kur marrëm vesh për projektin, ishte ky fokusi. Na menduam që kjo do ishte një mënyrë mirë që të ndërtonim aftësi digjitale tek nxënësit, edhe në raste kur infrastruktura nuk është tamam aty ku duhet me kompjutera dhe me gjëra të tjera. Por çfarë po shoh sot është që në fakt projekti qenë ka shumë më I madh edhe më I gjerë se sa vetëm ndërtimi I aftësive digjitale. Sepse përderisa te kurrikula jon e re, ne gjithsesi përpiqemi që të kemi ndërlidhje mes lëndëve. Pra fizika mos të qëndrojë në vete, por të ndërlidhet me biologjinë, me kimin, po edhe me gjuhën angleze, me matematikën e të tjera. Dhe duket që me këtë projekt ju realisht keni arritur që ta zbatoni kurrikulën e re në praktikë. Dhe për këtë unë dua të falenderoj gjithmonë edhe qeverinë e Britanisë së Madhe për shkak se ky projekt është natyrisht I kushtueshëm, por po jep rezultate aq të mira në terren dhe po na ndihmon gjithsesi të arrijmë qëllimet tona në sistemin e arsimit parauniversitar. Kështu që thank you. All right. Faleminderit gjithëve. Faleminderit për mikpritjen edhe ju uroj shumë sukses. Shihemi herë me herë. Ju pafshim. Ciao, ju pafshim. Thank you.